Pikëspari duhet kemi shumë kujdes në jetën tonë online. Ditët e fundit, sidomos muajin e fundit, kam pas shumë raste, mund të duken si banale në pamje të parë, persona që ose biznese që hakerohen rrjetet sociale dhe email. Duke qenë se të dhënat e tyre personale tani më janë nën aksesin e keqbërësve të ndryshëm, dhe duke qenë se mënyra e phishing është shumë e thjeshtë, pra peshkimi është shumë e thjeshtë, sepse personi ti drejtohesh me emër mbi emër, me adresë të saktë, me lidhje familjare, e tjerë bësh i besueshëm në mënyrë që këto viktimat klikojnë ose të hapin PDF-t, linket që ju mund t'i dërgoni dhe i dërgoni. Pra, dhe tani është rritur shumë një krim i tillë. Nuk besoj që kemi statistika nga policia e shtetit, sepse një nga viktimat e një rasti të tillë, të cilën e drejtova për të bërë dënimtim dërgimi, nuk u mor se policia e shtetit. Të lutem, ke patur një rast konkret? Po, më rast konkret. Disa raste konkrete që kam ndjekur. Na thuaj pak, ka qenë ndonjë mik i yti, ndonjë familjar që si është situata? Cila është? Atëherë situata kjo ka të bëjnë shumë në shumë rrjetet sociale, pra dhe me hakerime mobile. Kam pas 5 raste. I kam ndjekur personalisht. Një ndër këto raste, kurse rasti më i çuditshëm është një mikja ime që është gazetare në një media tjetër. Përveç se Instagrami ishte hakeruar, çështja ishte sepse ishte edhe nën shantazh. Dërgohet pra shkon ti pranë policisë së shtetit për të kryer denon. Shantazh për çfarë? Dhe nga shantazhuar. U publikojnë biseda etj etj. Nuk ishte Instagrami personal, por ishte Instagrami një familjari i saj, po duke qenë se njihemi, po ndjekja bashkë me të. Ma ndje shkon tek policia shtetit, i thonë që nuk kemi çfarë të bëjmë për momentin, sepse nuk kontaktojmë dot Facebookun për mbylljen e kësaj llogarie nga që jemi nën sy. Edhe gazetarë e kërcënuar nga kjo që situatë, apo jo? Kuku para dy javësh, pra situata është sa tragjike, aq dhe komike.